Oh, Bella Ciao, Bella Ciao, Bella Ciao, Ciao, Ciao. Mirëmëngjesi. Mirë se u gjetë gjithëve. Mirë se erdhe. Bella Mero na bashkohet duke filluar nga dita e sotme një tjetër rreze. Prandaj kanë dalë edhe dielli ditën e sotme. Kështu që jemi tre rreze tashmë. Unë, Bella dhe zonja Vjollca. Mirëmëngjes zonja Vjollca. Shumë diell këtu. Bella, mirë se erdhe. Mirë se u gjeta. Suksese pafund. Faleminderit. Suksese, suksese dhe duke shfryzëm pozicionin e dukur, shkëlqen e tëra. Faleminderit, shumë faleminderit. Ka filluar të mos postoja bashkë bashkë. Jo, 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 jo. Jo, më shqyr që t'kanë. Ishte një arsye shumë e fortë që unë... Të vije këtu me për mua. Ta nisja këtë sfit të re. U, ta një do qaj. Pozitivitet, edhe zonja Vjollca, më pëlqen shumë. Edhe më besoni këto ditë që kam qenë këtu, që kam pasur mundësinë të provoj nga recetat e saj, i bën fantastike. Faleminderit. Pastaj ky njeriu këtu e dini vet originalitetin, sportivitetin, energjinë që shpërndan, kështu që unë jam me fat që ta provoj këtë gjë. Tani po më vjen keq. Po pra, jo. Pse meriton? Faleminderit Bella, faleminderit. Unë sigurisht që do kalojmë shumë mirë, do jemi energjia juaj pozitive si çdo ditë tjetër, siç kemi bërë gjithmonë në këtë ekran. Edhe si që thash, të duhet të theksoj fort, të rëndësishme, këtë emision ka emrin Reze Dielli, dhe të rëndësishme ka Reze të Dielli, dhe tashmë jemi me një reze ekstra, e cila rëzullin, si që shonë, si që kikoni ju, dhe rëzullin, rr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